Mëngjes i një majt. Është i 27 mëngjes i kuq që vërshon i vrullshëm shumë njërësh dhe entuziast mi Shqipërinë socialiste. Është ky mëngjes ndër të gjithë më i bukuri, prelud madhështor për dy festat e mëdha, ditën e 30 vjetorit të themelimit partisë dhe kongresin e saj të gjashtë. Në emrin e partisë dhe të themelusit e udhëhesit të saj të dashur Shokut Enver Hoxha, janë të lidhura ngushtë të gjitha fitore tona gjatë këtyre 27 mëngjeseve jetë të lirë. Shoku Rita Marko, presidenti i Këshillit Qendror të Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, përshëndet punonjësit e kryeqytetit dhe punonjësit e të gjithë vendit. Në udhëheqjen e partisë me shokun Enver në krye, ne të marshojmë gjithë një përpara për të shndëruar vitin e jubileut të madh të 30 vjetorit të themelimit të partisë dhe të kongresit të saj të gjashtë, në një vit sulmi revolucionar në fshat e qytet, për fitore të reja madhështore në të gjitha fushat. Flamuri kombëtar, simboli i rrugës sonë, i idealeve, i luftrave të drejta dhe i betejave tona, hap parakalimin. Krenar, gjithmonë krenar, është valvitur ky flamuri kuq në për fletët e historisë, në për rjedhën e shekujve. Krenar valvitet sot, kur partia e punës e Shqipërisë ndjek me besnikëri e konsekvencë rrugën e qarë për i Marksit, Engelsit, Leninit, Stalinit, rrugën e vërtetë të klasës punëtore, rrugën e revolucionit. Shoku Enver Hoxha dhe shoku Mao Zedong, dy themelusit e partive tona motra, janë pasues dhe vazhdues të denj të veprës pavdekshme të klasikëve të marksizëm-leninizmit. Partia e ngriti lartë njeriun pontor. Ajo e ngriti vendin nga balta, mjerimi dhe errësira në piedestalin e rendit shoqëror ekonomik më të përparuar. Ajo e bëri Shqipërinë të nderuar dhe të respektuar në botë. Në këtë mëngjes të parë maji, hapi i klasës punëtore u shton furishëm si vetë të forca e saj, i sigurt si siguria drejt safmes. Është klasa punëtore, që tani në vitin e jubilar të themelimit partisë, kongre lartë e më lartë flamujt e emulacionit socialist. Dëshmi për të janë iniciativat e shumëta revolucionare, racionalizimet dhe inovacione teknike, shpërtimi i vrullshëm i energjisë kërjuse e të pashtershme të punëtorve që punojnë në plot entuziazm në fabrika e uzina, në të gjitha skajet e avdeut tonë socialist për të korur fitore të reja. Revolucion ynë vazhdon pandër prerje marshimin e ti nga dhjimtarë për ndërtimin e bazës materialo-teknike të socializmit, për zhvillimin e industrisë, bujqësisë, arsimit, kulturës. Ja,
ta jonë punëtore e kanë djerë gjithmonë si detyre dhe mision të saj, ndihmën ndaj fshatërsit për parimin e fshati tonë socialistë. Luftojmë për t'i shëndëruar ekonomit tona bujësore në ekonomi moderne të prodhimit bujësor të zjeruar socialistë. Të frimëzuar nga letra e Komitetit Qendror Partisë për problemet e bujqësisë, mekanizatorët dhe kooperativistët janë hedhur në sulm për të kryer me sukses detyrat e tyre. Populli shqiptar dhe partia e tij e punës kanë miqet në të gjithë botën. Një miqësie që nik të lidh popullin shqiptar me atë kinez, miqësie parkëtuar nga dy partitë tona motra, nga dy udhëheqësit e mëdhenj shokët Enver Hoxha e Mao Zedong. Kjo miqësi është e pafyeshme dhe e pavdekshme. Lirinë që kemi fituar me gjakë e sakrifica. Ndaj më mirë se kushdo ne e dimë se sa e shtrejnë është ajo. Ndaj ne përkrajnë pa rezerva luftën e drejt për liri të popujve të Vietnamit, Kambodjës e Laosit kundër imperializmit Amerikan. Ne përkrajim deri në fund luftën e popujve arabë kundër imperializmit për mbrojtjen e të drejtave të tyre. Ne përkrajim luftën e të gjithë popujve për liri e pamarsi që luftojnë kundër imperializmit dhe revizionizmit. Populli ynë i bashkuar si një trup i vetëm me një mendje dhe një zëmër në unitet të qenit të rreth partisë dhe shokut e mbert, para kalon më i fort se kur, më i lumtur se kur. Uniteti qenik të Parti Popull do të jetë një tjetër goditje rënde për revizionizmin modern me atë sovjetik në krye dhe për imperializmin luftëndites me në krye imperializmin amerikan. Gëzohen të gjithë në këtë ditë feste, e bashkë me ta gëzohen edhe këta voglush që me doçkat e tyre përshëndesin udhëheqësin e dashur të partisë dhe të popullit. Lulet më të bukura për partinë dhe shokun e mbetë, lulet më të freskëta për njeriun më të dashur të popullit tonë. Në bulevard, si një detë gëzimi, vërshon prandera e pranderës socialiste, pionerët. Unë jaj në këta fëmi luleve që qerin mëngjeseve të majë. Në këtë manifestim, ata japin fjallën partisë dhe shokut e mërë, se do të bëhen njerës të devotshëm për ndërtimin e socializmit. Oh,
stafeta kalon nga brezi në brez, para tribunës sot të fuqishëm fjarën e saj rinia. Janë vijtë dhe bijat e ish partizanve dhe ish monetarve të djeshëm që mësojnë, prodhojnë kalitën. Janë e atmje mrekullushme jetëson, janë filizat më të rinjë të revolucionit. Dhe letërësia jonë mbajnë latë frimën e realizmit socialist. Të lidhur si mishi me kockën me popullin, kockën me popullin, me halet dhe shqetësimet e ti, me sukseset dhe fitoret e ti, ata pasqyrojnë me besnikëri e vërtetësi realitetin tonë të shkëlqyer. Hapi i Shqipërisë socialiste i 2 milion luftetarve gjëmon furishën, ekoja jetëson e rëmben dhe i shpalos tukje globit dhe drilin armiqt. Ne jemi 2 milion dhënës, ne jemi 2 milion dërtuës, ne jemi 2 milion luftetarë, nuk ka forcë në botë që të nëndalë në marshimin tonë triumfal. Më mirë se kushdo e njojnë forcën tonë armiqtë të tanë. Për ne liria është e shenjë, ajo lindi në grykën e pushkës dhe mbrohet po me grykën e pushkës. Duke vënë në jetë 300 revolucionar mësim, punë prodhuese dhe përgatitje fiziko-luftarake, rinia jonë sportive parakalon ball hapu, e vendosur, e shëndetshme. Fizkultura dhe sporti në shërbim të mbrojtjes së dheut, të forcimit të shëndetit, të rritjes së brezave të bukur e të fuqishëm, janë bërë tashmë lëvizje masive. Në këto kuadratet regullta, në lëvizje dhe për pikta e sigurta, në hapin e shtrirët, në sytë e mbërthyër për para, shikon vetë forcën e atdheut. Në këtë një maj, ata vinë më burror, më të fortë, më të pregatitur për bitejat e atme sportive. Thank you.
disa jonë punëtore, gjithë populli shqiptar hyri në majin e vitit të 30 partisë, duke mbajtur lart flamujt ku janë shkruar betejat e saj të fituara dhe ëndrat e saj të bukura. Të tjerë maji do të vinë, ata do të jenë akoma më të bukur. Kështu thot partia dhe atë që thot ajo e bën realitet. Majet të tjerë do të vinë për klasën pontore të të gjithë botës. Maje pune e lufte. Ata do të kenë kur dhe herë krah për krah popullin shqiptar dhe partinë e tij të punës.